Nga arrat te boronicat, ja ushqimet e shkëlqyera për shëndetin e trurit. Ushqimet që promovojnë shëndetin e trurit janë thelbësore për mirëqenien dhe funksionin njohës. Ngrënia e ushqimeve të duhura ka një ndikim të fuqishëm sepse truri ka nevojë për një furnizim të vazhdueshëm me lëndë ushqyese për funksionin në mënyrë optimale. Ushqyesit ndihmojnë kundër stresit, rekomandojnë reduktimin e inflamacionit dhe mbështesin qelizat e trurit. Nutricionistja Lisa Andreaus sugjeron disa ushqime të cilat janë të mira për shëndetin e trurit dhe mund të përmirësojnë përqendrimin. Arrat janë ndër ushqimet më të shëndetshme sepse ofrojnë përfitime siç është omega 3, element shumë i rëndësishëm në funksionet e trurit. Avokadot gjithashtu janë një zgjedhje shumë e mirë edhe në përmirësimin e niveleve të kolesterolit dhe mbrojtjen e zemrës dhe trurit nga dëmtimi. Shega, spinaqi dhe perimet me gjethe jeshile dhe boronicat janë ushqime të tjera të cilat me patjetër duhet i keni në dietën tuaj ushqyese.